që të kemë të ftuar në këto momente eurodeputetin, njëkohësisht edhe kryetarin e Komisionit për Ekonominë dhe Financat në Parlamentin Evropian, zotin Oliver Ropke. Zotin Ropke, përshëndetje, faleminderit dhe kënaqësi që të kam në studio live. Japim një herë bisedën me procesin të gruas të Shqipërisë që ndodheni në vendin tonë prej disa ditësh, keni takuar shumë politikan, si e vlerësoni ecurinë që ka patur Shqipëria në rrugën drejt BE-s? Well, from the perspective of the European Economic and Social Committee, social, kushtoria e Shqipërisë në integrimin evropian është vërtet për të lavdëruar. Kjo është e qartë në fusën e antikorrupsionit, në atë të reformës në drejtësi, por gjithashtu edhe për procesin e vettingut që ka qenë në fakt një punë tjetër e shkëlqyer, një shembull i qartë që Shqipëria po ecën përpara me reformat e saj. Dhe në fund, por jo më pak nga rëndësia, Shqipëria është në përputhje të plotë me politikën e jashtme dhe atë të sigurisë së bashkimit evropian, një hap tjetër ky shumë i rëndësishëm për integrimin evropian. Sigurisht që ka ende shumë sfida për ne, por edhe për antarësimin e Shqipërisë, si për shembull liria e medias, dialogu social, hapësira civile. Duhet punojmë për të çështje së bashku në një proces dialogu, por vlerësimi ynë i përgjithshëm është pozitiv dhe i kemi tërsisht vullnetin që të kontribuojmë në rrugtimin e Shqipërisë për antarësimin e saj në BE, i cili duhet jetë patjetër një histori suksesi. Një tjetër pyetje që dua t'ju bëj zoti Ropke lidhet me një analizë, një artikull që ka patur një nga mediat që është më pranë Komisionit Evropian, Euroaktiv, që deklaronte duke cituar edhe burime pranë Komisionit që duhet ketë një ndarje mes Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut për të dhënë një shans dhe një hov akoma më të madh integrimit të Shqipërisë, duke hapur ndoshta zyrtarisht edhe negociatat gjatë kësaj periudhe. Ju ku qëndroni? Pra jeni dakord që të ketë një ndarje pasi Shqipëria është një vend që nuk ka probleme me fqinjet? Well, of course it's not my role to nuk është që të bëj komente në lidhje me zhvillimet politike apo të spekuloj, por mendoj që në rast se një vend si Shqipëria për shembull përmbush kriteret, atëherë procedura e veçantë dhe posaçme nuk duhet të vonohet për shkak të vendeve të tjera. Kështu që në rast se ndarja në këtë rast e këtyre dy vendeve është e nevojshme, madje ndoshta e domosdoshme, atëherë duhet bërë, sepse edhe një herë procesi i integrimit duhet bazohet tek merita dhe duhet jetë edhe i parashikueshëm. Dhe në këtë këndvështrim, mund të thoshaj që në rast se Shqipëria vijon dhe vazhdon pra me këtë ecuri që ka, atëherë do duhet që procesi pra të ecë kështu në formë të ndarë. Një tjetër diskutim që lidhet edhe me deklaratat që ka bërë zoti Rama, por që qëndron duke parë situatën e luftës në Ukrainë, ka të bëjë me atë që është quajtur një vëmendje më e madhe që duhet ketë Bashkimi Evropian ndaj Ballkanit Perëndimor. Duhet të shtohet vëmendja ndoshta për të përcaktuar edhe afatet e integrimit apo jo?